Kryi Ministri Rama vizitoi ditën e sot me Muzeun Përkujtimor të Paqes në Hiroshima, ku pa nga afër dëshmitën një pjesë të errët të historisë së Japonisë. Ai u ndal të fliste për të pranishmit duke cilësuar këtë vizit, si një përvoj të veçantë humanizmi për gjithë njerëzimin. Kryi Ministri në mbyllje të vizitës në muze, nënshkoi gjithashtu edhe librin e të ftuarve të nderit. Unë jam i nderuar që vizitoj këtë vend që ka vuajtur dhe ka një histori unike. Për mua personalisht do të jetë diçka që do ta kujtoj dhe do të shërbej si një mësim për të gjithë e për gjithmonë. Faleminderit Hiroshima dhe Zoti e bekoft popullin e mrekullueshëm japonez, u shpreh Rama. Kryeministri Rama u shpreh gjithashtu edhe për një vjetorin e rezistencës së popullit të Ukrainës, duke thënë se fal mbështetjes së botës demokratike, jo vetëm që Ukraina nuk u pushtua, por është bërë qartë se Rusia nuk mund ta fitojë këtë luftë.